Përshëndetje goca. Ma goca. Si jeni? Përshëndetje. Mirë? Mirë, Unë jam faleminderit. instruktori dhe sot do stërvitemi bashkë. Ah, super, se kemi shumë nevojë, nuk e ke Prit, ide prit, do me prit. thënë, se jam Rita? shumë e stresu. Ku shkon me Ua, ato? po, e, po, e se kam një palë të tjera. Ja erdha. Po të presim. Me atë rast si që dhe atë shalli me xixa, ma. Po më prish performancën. Ma! Në fal, është... Pa problem, pa problem. Është Rita. Është Rita. 13 seconds later. Ma! Ama. Këto kam më sportivet. Do jetë një stërvitje. Jam gjithë me këto, gjithë, nuk më kap dot. Bëu gati. Po Rita. Faleminderit Ledi.